Gjenerali Amerikan Michael Barbero thot se Shqipëria, ashtu si kurse edhe vëndet të tjera, aliate të shteteve të bashkuarat e Amerikës, kërcenohen nga Irani. Në një mëngjes pune me ish deputet dhe me një grup deputetësh, ku bisedoj për samitin e NATO-s dhe situatën në Iran e Irak, Gjenerali kërkoj vëmëndje nga ana e Shqipëris dhe për faktin se këtu strohohen Mujahedin. I don't think the MEK is a threat. I think Iran could be a threat because nuk mendoj se MEK përbën kërcënim, por Irani po. Mujahedinët kanë luftuar për demokraci në vend, çka përbën një kërcënim për regjimin. Qëllimi kryesor i udhëzve në Teheran është mbijetesa e regjimit dhe MEK janë kërcënim për këtë. Unë admiroj atë që Shqipëria ka bërë për mujahedinët, duke sjellë ata këtu e duke vazhduar t'i ofrojë mbrojtje. Ai foli për sulme kibernetike ndaj vendit tonë. Çdo mik i SBA-s për fat keq konsiderohet si një shenjestër e Iranit. Për këtë vigjilenca është mjaft e rëndësishme, veçanërisht në luftën kibernetike, pasi Irani ka disa aftësi mjaft të sofistikuara për sulmet kibernetike. Për këtë arsye, Shqipëria duhet të tregohet mjaft vigjilente në përpjekjet kundër terrorizmit dhe kundër sulmeve kibernetike. Gjenerali i NATO-s tha se Amerika nuk po kërkon të pushtojë Iranin, ndërsa tha se vrasja e Qasem Soleimanit është më domethënë se sa ajo e Bin Laden apo al-Bagdadit. Nuk është e vërtet që SBA kërkon të pushtoj Iranin. Vrasja e generalit Soleimani ishte një parandalim. Irani ka organizuar disa sulme të sofistikuara dhe nuk kishte përgjigje nga ne. Aktiviteti u organizua nga kryetari i Republikanëve Fatmir Mediu në bashkëpunim me Qendrën për Sigurin në Evropën Juglindore. Mediu tha se Shqipëria po kryen detyrat që i lindin si vend antar i NATO-s, ndërsa sipas tij, angazhimi për të mbështetur rezistencën iraniane është pjesë e vlerësimit që Shqipëria ka për vuajtjet e njerëzve.